Çfarë ka ndodhur ditën e sotme në veri të Kosovës me kryetarët të cilët me sa duket pas referendumit duhet të kthehen punës, do të kemi një komunikim të drejtë për drejtë me gazetarin Venari Sufi. Venari, përshëndes. Përshëndetje për ty, faleminderit shumë. Ke qenë në veri ditën e sotme, çfarë ke mundur që të konstatosh atje? Është kthyer normaliteti pas referendumit të ndërmarr kohëve të fundit edhe bojkotit të serbëve në tërsi? Po, në fakt që nga 26 maji, pra atëherë kur ishte edhe ajo protesta e dhunshme, nëse mund të themi ashtu, kur kryetarët vendosën që të shkojnë në objektet e tyre të komunave për të marrë, në fakt për të nisur punën e tyre, deri në këtë kohë tashmë 26 maji që janë bërë gjithë këta muaj, dhe jemi tashmë në vitin 2024, pra në dy komunat veriore në Zveçan dhe në Zubin Potok, dy kryetarët pra nuk kanë qenë që nga ajo periudhë, pra nuk kanë qenë në objektet e komunave, dhe sot në komunën e Zubin Potokut, kryetari Izmir Zeqiri, cili vjen nga radhët e Partisë Demokratike të Kosovës, parti kjo cila është opozitë në Kosovë, ka shkuar në objektin brenda komunës Zubin Potokut, aty ku e kanë bajtur një seancë urgjente të kuvendit komunal, ku në ditës ka qenë pra miratimin një proces verbali, nëse mund të jemi ashtu, për pranimin e objektit të komunës Zubin Potokut, mes që dhjet se ajo komunë, por edhe komunat tjera deri më herët pra para një viti, para sekretarët të mërshin mandatet të tëre, kanë qenë komunat të cilat janë shfrytzuar nga strukturat paralele serbe dhe një njëti sot ka shkuar atë dhe e ka nëbajtur pra këtë takim urgent, dërsa në komunën e Zveçanit ende nuk është konfirmuar në rase kryetari pra ka pranuar që të shkon në objektin e komunës apo jo, sepse ne dim që më 29 maj kryetari kësaj komune në komunën e Zveçanit i Lir Peci, i cili edhe a i vjen nga radhët e Partisë Demokratike të Kosovës, në momentin që pati të tentuar për të hyrë brenda komunës, aty edhe pa të eskaluar edhe situata, dhe ndoshta sot ka bërë që edhe aspekti sigurisë, apo diçka të tillë, i njëti pra të mos shkon brenda komunës, sepse ai ka pasur edhe në referendum, kur u mbajt referendumi pra për shkarkimin e kryetarëve në katër komunat veriore, ka pasur që të shkon në komunë, por i njëti nuk ka shkuar asa ditë, dhe tashmë po e shohim, apo në fakt po e presim në rase i njëti do ta merë edhe një dritë gjelbërt edhe nga ona institucioneve të sigurisë që i njëti të shkon pandë një problem në komunën e Zveçanit, ashtu si të shkoj edhe kryetari i komunës Zubin Potokut i Izmir Zeqiri. Po, Venar, kishte maza dështuara sigurie, prezencë të policisë Kosovës, Euleksit, Kforit, ditën e sotme, duke qënë se puna duhet vjojë normalisht, me gjithse serbët ende nuk i njohin si legjitim këta kryetarë. Pra, ka një lloj tensioni, si është situata? Në fakt, kështu të duhet të ishte si që të të edhe i lërë, por sot ajo qëfar kemi vrejtur ka qenë një numër i vogël Policisë Kosovës, sepse situata po vlerësohet në territorin e pjesës veriore të Republikës që situate qetë dhe stabile, por normalisht që atje cilësohet edhe situate brishë, sepse ende ka grupe të cilat qarkullojnë apo janë evidente në katër komunat veriore, sepse ato grupe të cilat vazhdimisht kanë cenuar sigurin në pjesën veriore të Kosovës, tashmë ato grupe gjendën në pjesën e Republikës e Serbisë dhe nuk gjendën në katër komunat veriore, sepse kam thënë edhe më herët në emisionin tuaj që tashmë policia e Kosovës pasë dhe një list me një emra, një gam emrash të kryesve të veprave penale në katër komunat veriore dhe ata janë të informuar për këtë dhe prandaj ndoshta nuk e frekuentojnë shumë pjesën veriore të Kosovës, por që nuk ka pas një prezencë të madhë policisë e Kosovës në momentin ka hyrë kryetari Zubin Potokut Izmir Zeqiri brenda komunës, se aty, si pas ti, i njëti ka thënë që tashmë vetëm pritet që ndoshta të regulohen pak edhe orendit brenda komunës, sepse aty ka qenë një, nëse mund të mashtu një katrahure madhe brenda objektit komunës, sepse nuk është punuar asgjë, dhe ndoshta disa ndryshime brenda pastaj do të mundësojnë edhe më mirë që i njëti pra të vazhdimisht punën e ti nga objekti komunës, sepse aje bënë një, nëse mund të jemi ashtu një zyre alternative punën e ti në fshatin Qabër edhe vetë nga fshat këj cili vjen vetë dhe e zotri Zeqiri dhe ajo është pra një punë të cilën e bënë aty ndoshta që mbas ty në tensionëve të cilat ka ndodhur. Venar, që fa mund të jemi për katra komunat në veri,
administrata, punonjësit, shkojnë rregullisht në punë? Në komunën e Sëverjut edhe në komunën e Leposaviqit, administratat janë duke punuar normalisht, sikur në komunat e tjera, gjithashtu edhe në dy komunat e Veçanë dhe Zubin Potok, administratat punojnë, por tashmë edhe në komunën e Zveçanit janë bartur disa drejtori në branda komunës Leposaviqit, dhe aty ka dhe të komunitetit serb të cilët punojnë, gjithashtu edhe në komunën e Zubin Potokut ka disa, nëse mund temi ashtu, detyrat të cilat i kryen qytetarët apo obligimet të tyre të cilat i kanë komunale branda objekteve komunale, por që ajo që po pritet shumë, pra është që të njëjtit pra të gjitha drejtoritë të cilat i takojnë komunave të shkojnë pra brenda objekteve të komunave, sepse komunat për atë pun janë për me shku atë dhe me kry punën e tëre. Por që tashmë kretë e dy komunave, pra Zveçanit dhe Zubin Potokut, vetëm se janë duke i pritur ndoshta edhe këtë hapat ligjor të hapjeve të tendereve të kompanive të cilat pastaj mund t'i qojnë atë ndoshta pajisjet logistike apo diçka tjetër. Benar, edhe diçka. Po. Ka një reagim nga lista serbe mbas zhvillimeve më të fundit pas referendumit? Po, ka pasur një reagim edhe nga ana e listës serbe, të cilët ne e shohim që vazhdimisht, pra kur ka zhvillime në pjesën veriore të Kosovës, sidomos tashmë nga kryetaret të cilët do ta çojnë mandatin e tyre deri në fund, marrin veprime tilla në pjesën veriore. Lista serbe është gjithmonë ajo e cila reagon më njëherë pas zhvillimeve në pjesën veriore të Kosovës. Ata kanë cilësuar përsëri si të papranueshme apo uzurpim të pronave të tyre, por që ne dimë se kryetarët ndonë se kanë pasur një numër të vogël të përqindjes që kanë arritur të marrin në zgjedhjet e jashtëzakonshme të cilat janë bajtur në katër komunat veriore. Qytetarët e komunitetit serb atje janë akomoduar me kryetarët aktual, sepse të njëjtit po përfitojnë nga kryetarët shqiptarë subvencione apo edhe përkraje të tjera komunale për detyrat e tyre apo nevojat e tyre të cilat i kanë. Benar, janë akomoduar the, në një farë mënyrë i kanë pranuar kryetarët e zgjedhur. Atëherë si shpjegohet bojkoti i referendumit? Në fakt, Iler, bojkoti i referendumit është në një horizont ndoshta shumë më të gjatë se sa ajo që e shohim në teren, sepse po, sepse ne dim dhe jemi, në fakt, jemi ata të cilët e kemi përcjellur nga tereni situatën, tashë shumë vite dhe ne çfarë po e shohim, po nisna në aspektin tim personal, ku e përcjelli pjesën veriore shumë me vëmendje dhe me një përkushtim shumë më të lartë se tjera, ka një numër të vogël, apo nëse më themi ashtu, ka rënje të popullësis të komunitetit cernë në katër komunat veriore. Sepse ajo që kam ka bindur edhe më shumë dhe më ka vërtetuar këtë, ka qenë edhe referendumi që mbajt në ditën, pra nuk kemi parë qytetarë të cilët kanë dalur për qarkullim në rrugët e komunave veriore. Ka qenë, nëse mund të themi, ashtu një ghost town. Po, Benar, e kuptova, pra po më thoni që largimet janë konsiderueshme, a mund të flasim, le themi, me shifrat për afërta dhe ku janë larguar? Kanë shkuar në Serbi apo në vendet tjera të Europës? Çfarë ka ndodhur? Për shifra, tashmë është u bërë edhe regjistrimi i popullsisë. Dhe kjo do të na dëshmon shumë mirë dhe unë po shpresoj shumë. Jo, dakor, po e dim, po për perceptim, se the në një farë mënyrë duket si ghost town. Një shifër decidive, nëse më themi, ashtu nuk e kemi një shifër konkrete e cila mund të na tregojë se sa është numri i qytetarëve të komunitetit serb. Ku kanë shkuar? Por ajo neve që kemi mësuar të njëjtit, pra ka shumica pejtëve që tashme kanë shfryduar liberalizimin e viza, kanë dollur në përvendit evropiane, sidomos edhe generatat e reja, të cilët kësynim kanë pra studimet apo gjërat e tjera personale, por ka dhe pishtetarve të cilët po shkojnë edhe në Serbi, po jetojnë, sepse ndoshta atje po e gjenë vetën edhe më shumë në aspektet të tjera të cilat ndoshta. Benar, këtu flasim për të rinjt apo shpërngulje e gjithë familja, duke lënë pronën, apartamentet, gjitha këto? Shpërngulje të familjarëve nuk ka shumë. Ne kemi më shumë në aspektin edhe të rinjve. Sepse nuk ka shumë. Po,
nuk ka shumë mirë perspektivë në katër komunat veriore për të rinjtë. Dhe ne shohim që ata pastaj i shfrytëzojnë edhe këto, nëse mund të themi, këto thirrjet publike për studime jashtë vendit dhe gjërat e tilla të cilat morin kogja shumë kanë edhe për kraje edhe nga ambasada e Shtetit Bashkuar të Amerikës, por edhe vendet e kvintit të tjera të cilat i përkrajnë shumë qytetarët e komunitetit serb në pjesën veriore të Kosovës. Por tek referendumi edhe ta jep pse e kanë bojkotuar këtë, edhe pse ta pastaj lista serbe ka bërë thirrje publike kinse për ta bojkotuar, unë edhe ju garantoj që nuk ka pasur një pranim kërkesë për qytetarët e komunitetit serb për ta dëgjuar listën serbe apo thirrjet e Beogradit që për ta bojkotuar zgjedhjet. Por kjo ka qenë ndoshta edhe kjo pranimi ndoshta i kryetarëve për punën e tyre të cilën kanë bërë dhe të njëjtit kanë dalur ndoshta edhe nuk kanë dashur të dalin apo për të dhënë edhe ndoshta qëndrimin e tyre për t'i larguar apo jo. Ne dim që i kemi në katër komunat veriore një numër shumë të vogël të cilët kanë dalur, janë dikon 263 qytetarë që kanë shfrytzuar me dalë me votu dhe të njëjtit kanë dalë kanë votuar për mos qëndrimin e tyre. Ka qenë një numër i vogël 2-3 veta apo diçka tillë që nuk kanë votuar pra për largimin e tyre. Dhe unë po besoj ndoshta edhe presioni edhe që ka ardhur edhe nga ana e servisë, sidomos edhe nga vetë presidenti i servisë Aleksandar Vučić, ka shumë me ndikuar në një mos të vogël. Këtë po bazon sepse serbë ajo ka për kraje atje të qytetarëve, por nuk e gëzon. Po, nuk e gëzon edhe për krajen shumë të madhe të cilën e ka pasur, nëse mund të themi, para një viti apo diçka tillë. Benar, faleminderit shumë. Ju uroj punë të mbarë.